goditen, rëzohen, bien për tokë dhe prapë ngrien me forcën e njëjtë. Ose edhe më të forta se sa ishin dikur, e edhe atëherë kur braktisen, e kur nuk kanë zë, ato prapë guxojnë. Sepse lufta për ekzistencë dhe vetjetën është betejë që nuk mbaron kur për to. Historia e kësaj gruaje është ajo e mirat të tjera heroinave, që mbi të gjitha kanë krenari dhe jetojnë me kokën lartë çdo ditë. Përshëndetje Rediola, si e sot? Përshëndetje, jam plot të emocione për këtë intervistën. Krejt në fillim dua të ndalim tek pasioni juaj për artin. Në fakt një artiste e lindur, a? Në fakt, sepse ka filluar që në vogëli kjo dëshira për ngjyra, sepse bota është me ngjyra, pavarësi se ne mund të hasemi me tunele pagëza të erta, po sigurisht që i gjejmë dritën në fund të tunelit. Dhe mua ngjyrat i adhuroj. Dhe dhuntia është nga Zoti. Por sigurisht që 1% është dhunti dhe 99% është punë. Si filloi gjithçka? Sa e rëndësishme u bë piktura në jetën tënde? Piktura është vetë jeta ime. Unë e dashuroj. Nëse ka një gjë që unë e dashuroj, është piktura. Sepse zgjohem me idenë se çfarë do projekt, si do e projektoj ditën, po sigurisht përfshir edhe pikturën. Unë zgjohem me mendimin tek piktura dhe flem me mendimin tek piktura. Përveç ëndrës si një piktore, ëndra jote ishte edhe ta keni një familje të madhe. Si nisi gjithçka? Për mua ka qenë dashuria e jetës time, edhe pse le të themi që unë jam akoma e re, por që në fazat sa po përfundova liceun artistik, sepse unë i përjetoj shumë emocionet e bukura, i përjetoj në një mënyrë shumë të veçantë, duke qenë që merrem me artë dhe jam artiste. Unë e kam dashuruar një njeri, një djalë, që ai më bëri të plotësohem në ana emocione, ndesive, dhe ishte një dashuri shumë e bukur. Dhe ka qenë një lidhje 8-vjeçare, por me shumë emocione të bukura, siç ka ato ngritjet e veta, ka uljet e veta, si çdo lidhje, por për fat të keq nuk mundëm që ta mbijetonim këtë dashuri për shkaqe të jashtme. Si ndryshoi jeta juaj nga ai moment? Në fakt, si shumë vajza, mu desh që të zgjidhja mes Shqipërisë, që sa po kisha nisur karrierën time, dhe duke qenë që isha një vajzë shumë e talentuar, kisha ato kërkesat që ishin pa fund, sa unë nuk dija këtë zgjidhja për të mirën time, dhe mu desh të zgjidhja mes kësaj dhe dashurisë që ishte në Itali, nuk ishte këtu në Shqipëri. Por e mendova kështu, piktura është gjithmonë me mua, do më thënë, unë do t'a gjej mënyrën, jam një vajzë shumë kërkuese ndaj vetes dhe do t'a gjej kudo që t'jem, edhe sikur në fund të botës, por që dashuria vërtet mendova vjen një herë në jetë, kështu që le t'a filloj me zero, kudo që do t'a filloj me zero, unë e di që mbijetoj dhe ja dalë më së miri të arrimajat, kam një vetbesim shumë të lartë tek vetja dhe kjo më ndimon për të arritur gjërat që dua. Dhe mendova pse jo, të zgjidh dashurinë edhe krijimin e një familje. Dhe atë bëra, i lash të gjitha ofertat që më dhëm mbi shpirti në fakt, por që thash që doja arrit dhe atje ku do shkoj, dhe zgjodha të shkoj tek dashuria në Itali. Si nisi bashkëtesa juaj, largimi nga Shqipëria në drejtim të Italisë? Bashkëtesa ishte shumë e bukur si fillim, sigurisht, por problemet u hasën që më para, sepse unë e bashkëtoja me nënën e ti, së bashku bashkëtoni me një nënën e ti, dhe ishte pak e vështirë sepse kishim mos përputhje karakteri. Dhe kjo ishte një arsye që na penalizoi pak, disa ndërhyrje, disa gjëra që po çalonin, kishte ndikime, dhe unë gjaj kisha shumë të vështirë për shtatjen, sepse isha pak një vajzë e lirë, isha mësuar me shoqërinë këtu, familjen, dhe në momenti që unë do shpërngulesha, filloj pak gjendja e ankthit, dhe ajo me kalimin e kohës u ndërlikua, u bë pak më e vështirë, dhe ajo më penalizoi, më tjetërsoi si njeri. Dhe jam e sigur që nga ekrani, kush më dëgjon, gjendja e ankthit, ai që e ka mbi supe, është shumë e vështirë për ta menaxhuar.
më është dashur të përballoj shumë gjëra njëkohësisht, largesa nga familia, gjendja e ankthit, problemet në familje, largimi nga karriera, le të themi në ato faza jete. Dhe të gjitha më mblodhën bashkë dhe sigurisht që deri diku mund të përballoj edhe njeriu dhe humba veten. Në atë periudhë të jetës time, unë nuk kisha më Rediola që kisha qenë ose që jam sot. Isha tjetër njeri. Dhe kjo më bëri të as të mos shikoj qartë, po të shoj turbull, vetëm turbull, perde para syve, dhe nuk mundesha të shikoja më tej. Por pavarësisht të stresit, ankthit që kalua gjatë asaj periudhe, menduat në një kohë që po të bëheshit nën, do të ndryshonte gjithçka në jetën tuaj. Unë në fakt nuk e kam ditur se ç'është ndjesia e të qenit nën. Dhe tani po të tregoj një sekret. Tani që unë jam nën dhe kam një fëmijë, e di çfarë kam një dëshirë tjetër, sa do doja të kisha shumë fëmijë, them. Sepse fëmia të bën të luftosh më shumë për vete, të arrish më shumë majat, është sigurisht më e vështirë sepse është mundi dyfisht. Unë zgjohem në mëngjes, jeta ime është si një tren elektrik, shpejtësie, duhet të zgjohem, bëm gati për dy veta, ushqem për dy veta, çoj në kopësh, iki në punë, kthehem, e marr veten në seancat piktura. Në momentin që unë ulem dhe shtrihem, më zë gjumi para se të çoj kokën në ostak. Aq i lodhur ndihem, por aman. Kur unë nuk e kam fëmijën pranë vetes, dembelosem, nuk di se çfarë të bëj, e humb komplet fillin dhe është e çuditshme se si kur jam aq mbi ngarkuar, por me prezencën e një fëmije, unë kam dëshirën, vullnetin dhe pasionin për të bërë më shumë. Dhe unë prandaj jam bërë një femër e fortë sot, vetëm se kisha timbir. Unë pasi kam lindur, atëherë jam bërë një femër e fortë. Atëherë fillova ta rigjej veten dhe të vendos për veten time. Por që unë adhuroj veten te kjo pjesë, pavarësisht se ishin problemet në mes, unë dëshiroja që të bëhesha nën, ndaj e dëshironte e faktin që të bëhesh baba. Dhe unë i adhuroj fëmijët dhe kur e shikoja tek të tjerë, dhe pse isha e vogël në moshë, thosha o zot, sikur ta kisha një në krahun tim, dhe sigurisht që nuk ekzistova fare. Si ishte shtatzania juaj, në çfarë vështirësi të hasit më shumë? Tu më filloj të kem emocione, sepse në fakt, unë që kur mbaroj liceu artistik, më filloj një sër problemesh në jetën time. Sa hapesh një derë e problemeve, sa po mbylli, hapi diçka tjetër, dhe shtatzania ka qenë shumë e vështirë për mua. Mua më kam pësuar një digit gradës së dytë, dhe nuk e di se si Zoti më ka ruajtur qetësinë, se thash, ajo fakti që ti bëhesh nën, je shumë ndryshe tek përballimi i gjërave. Nuk ka tërmet që mua më shkund në mënyrë figurative, sigurisht nuk ka, nuk ekziston. Në momentin që un jam nën, jam edhe grua shumë, po shumë e fortë. Dhe kam qenë shtatzan dhe më ka plasur tenxhera e presionit. Jam djegur në gradë të dytë sa as spitali i qytetit nuk më ka marrë përsipër dhe më kanë çuar me urgjencë në Padova. Dhe unë që qetësoja njerëzit e afër meje, i thosha qetësohuni sepse do kaloj. Sigurisht ajo frika më transmetoi edhe mua. Dhe unë mbaj mend që kur më kanë thënë doktorët tek spitali që rrezikon lindje të parakoshme, po kam qenë në muajin të 9 dhe dihet që është një përqindje shumë e vogël që fëmijët të mbjetojnë në atë moment, në atë muaj, dhe i kam thënë tim shoqe që ish bashortit që të lutem, ruaj qetësinë dhe çdo gjë do shkojë mirë, sepse un kam Zotin pranë meje. E di që më ka ndihmuar, më ka shtrënguar dorën në çdo situatë. Dhe do ti sikur e ndija dorën e shtrënguar të ti, më beson, ishte një gjë që ishte sikur isha në ëndër, sikur dikush më thoshte mos ki frikë se un jam këtu dhe po të ndihmoj. Dhe i kam thënë, kam ngritur syt nga qielli dhe kam thënë Zot, jam në dorën tënde. Dhe kisha një qetësi shumë të pabesueshme dhe kur më kanë çuar në spital të Padovës, ku aty më morën përsipër dhe më mbajtën në kontroll për 2 javë rresht, edhe të rrahurat e zemrës së fëmijës e gjithçka tjetër, dhe unë nuk di si të falenderoj për mbështetjen, për kurajo që më jepni në atë moment.
Dhe kam thënë, o zot, unë do t'ja dalë, sepse di që ti e pranë meje, unë jam shumë besimtare. Për mua është një zot, e di që na shtrëngon dorën sa herë kemi nevojë. Nuk na jep gjëra që s'mund t'i përballojmë. Dhe thash që doja dal. Dhe unë ja dola, por pavarësisht kësaj, sapo kyra në muaj të 9 të Xhanis, ndodhi një gjë e çuditshme që unë pata gur në veshka, unë vuaja më parë. Por ku më gjeti në ato momente që të flasin në mënyrë shumë popullorçe? Më gjeti në ato momente ku organet janë të sposuara dhe as me eko ti nuk mund të shikosh se çfarë po ndodh aty. Dhe gurët në veshka janë shumë të dhimbshme. Janë më të dhimbshme sepse dhimbjet e lindjes. Dhe ishin të papërballueshme për mua. Kisha shtrëngime të forta dhe kur kam shkuar në spital, më kanë thënë që dhimbjet kanë vazhduar nga ora 6:30 të mëngjesit. Ai që i vuan ma kupton këtë gjë që po them, deri në orën 4 mbasdite. Dhe doktoresha ka ardhur dhe më ka thënë ka njoftuar familjarët dhe kanë thënë që kjo vajzë ose do i bëj dëm fëmijës në dhimbjet e veta, se janë të papërballueshme, ose duhet të vendosim morfinë. Dhe unë ato informacionet e përgjithshme që morfina është për gradën e fundit dhe i kam për vetëm një pyetje doktoreshës dhe i kam thënë, po si mund të me vendos unë morfinë? A i bëjt dëmë fëmijës, se fëmija ishte sa po kishte hyrë në muajt e nëndë, ishte komplet i zhvilluar, dhe më tha, po, sigurisht që e dëmëton, po a i sa dëmëtohet edhe në shtëngimet e tua. Dhe i thash, po më kërkoj që të firmos në dorën time që unë t'i bëjt dëmë fëmijës, dhe më ka thënë që nuk kemi zgjidhje tjetër. I thash, po mi ju ke nuk keni zgjidhje tjetër, po më qa të bëj? Dhe jam ndjerë shumë keqë dhe kam thënë, për së dyti herë u gjenda shumë gusht dhe kam thënë, o zot në dorën të ndë, bëjt që të duash ti se unë nuk mundem. Duke qenë që ishte pak e vështirë gjithë kjo situatë, unë kur kam lindur nuk kam mundur të shoh djalin, sepse më janë erësuar sytë dhe shikoja vetëm erësirë dhe nga frika fillova të bërtisë se mendova se humba edhe shikimin, sepse më humbi shikimi për disa minuta dhe kjo ishte shumë e vështirë që unë nuk munda të shikoja asnjë dhe mendova për shkak të sforcimeve, situatave, morfinës, mendova për një moment se më humbi shikimi. Dhe dëgjoja djalin që qante dhe s'mund ta shikoja dhe aty u tromaca. Por aman me kalimin e minutave filloi dhe shikimi ishte pak i turbull, po mundja të shikoja. Dhe humba dhe pak të themi një gjys ndjenja. Nuk isha dhe shumë e vetëdijshme dhe erdhi ish bashorti dhe më shtrëngoi dorën, më tha si e. Dhe shikoj në sy them, djali ku është, si është, se mendova e kupton ato momente që nuk po më shkonte në mendje dhe më tha mos u bë merak, është mirë, tha. Janë doktorë duke u kujdesur për të dhe i thash, të lutem, më jep ta shoh pak me sytë e mi dhe pastaj nuk ka problem. Ma sollën djalin, e pash, u qetësova shpirtërisht. Sa ndryshoi jeta juaj me ardhjën e fëmijës? Unë nuk dija të bëja gjumë, isha shumë e fiksuar, shikoja djalin, i kapja dorën, flia duke mbajtur dorën tek dora e djalin. Më kapte duke qenë që kalova gjithë këto gjëra, çdo nëntë e re mund të më kuptoj, unë mbaja dorën dhe në momentin që nuk isha dorën e djalit, më duke sikur më kishte ikur diçka shumë e madhe nga vetja. Madje më ndodhte që unë e kisha djalin në gjithë dhe sikur dëgjoja të qara diku pak më largë, aq e fiksuar u bëra, por aman unë atë periudhë u rrita edhe vetë, po u rrita shpirtërisht, mendërisht, fillova të analizoja gjëra, ndryshuan shumë gjëra me mua, isha si të kthehesh nga e zeza në të bardhë. Por pavarësisht asaj që ju mendonit në fakte që do të përmirësohej çdo gjë, erdhët në një moment që kuptua që sërish gjërat janë po të njëjta, çdo gjë ishte si më parë.
dhe vazhdoni të jeshit e palumtur. Unë qëndrova aty për dashurinë e madhe që kisha. Do të thonë unë isha e lirë, nuk isha nga ato femrat që isha e detyruar të rria. Jo, unë isha e lirë, nëse nuk isha e kërnaqur, mund të largohesha kur të doja. Por që thjesht unë isha me shpresën që gjëra do rregullohen, por me kalimin e kohës pashë gjëra nuk po rregulloheshin dhe vendosa të marr një vendim, duke i thënë personit që kisha në krah, shiko, unë jam shumë e palumtur me këtë lloj mënyre, me këtë lloj zgjedhje për ta jetuar dashurinë tonë, me ndërhyrjet që kishim. Dëshiron të vish, isha shumë e qartë dhe me një pikë në fund. Nuk dëshiroja të lija më presit siç kisha lënë deri më atë ditë. Dëshiron të vish të jetosh diku me mua dhe me djalin apo dëshiron të vazhdosh jetën që ke patur, sepse sakrifica deri në atë moment ishte vetëm nga ana ime. Kështu që nuk është që pati ndonjë ndryshim të madhe, gjithsesi unë vazhdova të bëj zgjedhjen time. Nuk ishte shumë e lehtë, ishte shumë e vështirë. Por aman, fillova të mendoj pak për veten time dhe i thash personit që kisha në krah, shiko, unë duhet të zgjedh të bëj një jetë lumtur. Lumturia ime është me ty, por nëse ti nuk zgjedh që të le të jetojmë bashkë të lumtur pa ndërhyrjet e të tjerëve, më vjen keq, po unë më duhet të shkëputem nga kjo dashuri e madhe. Dhe më beso që është më e vështirë të shkëputesh nga një dashuri kur nuk ka një shkak të fortë. Sepse kur ti ke një shkak, thuash, ky shkaku dhe jep drejtim. Por në momenti kur është një dashuri e madhe dhe nuk ke një shkak, atyre bëhet shumë e komplikuar. Por unë vendosa dhe thash që nëse dikush të do, bën sakrificat maksimale, si që bëra unë që i lash të gjitha dhe shkova atje dhe për 8 vite mu desh të prisa një ndryshim. Thash, pse mos të vazhdoj unë në rrugën time dhe nëse dikush më do vërtet shumë, do ta gjej atë rrugën që mos të shkëputet, mos të pritet ai filli, por thjesht të hollohet dhe të bashkohet përsëri. Por që nuk ndodhi kështu. Unë bëra gati valixhen, erdha në Shqipëri me djalin, prita nëse do kishte ndonjë reagim, nuk kishte dhe unë nisa procedurat e divorcit dhe sot jam një femër e lirë. Jam një nën shumë e përkushtuar, si ashtu edhe një grua e përkushtuar dhe në profesor dhe në profesion dhe në arritjet profesionale, por jam e lumtur sepse i mbir ka një baba që është shumë i përkushtuar. Edhe le të themi që ai është edhe një krau im i djathtë. Në momentin që unë mund të kem diçka nevojë në lidhje me fëmijën, ai gjendet aty. Dhe për mua kjo është arritja më e madhe që mund të ketë një çift pas ndarjes. Si e te i kaluat gjithë këtë? Unë jam nga ato nënat që në fakt unë i bëj gjërat me letër e laps, po shoh që asnjë gjë nuk funksionon ka kështu. Jam gjendur përballë një situate ku i mbir ishte shumë dubioz, shumë dyshues. Ishte shumë dyshues përse ne jemi largë, të gjitha këto dhe pse ishte shumë i vogël, sepse është shumë i pjekur se bashkëmoshatarët e vet. Dhe unë ja shpjegova, sepse u gjenda me shpatulla pas muri, ja shpjegova situatën dhe ai e mirë kuptoi dhe ai është i vetëdijshëm dhe pse edhe shumë pak do që ai të bëj 5 vjeç dhe ai e di që prindit i ka të ndarë, jeton me mamin dhe kur ka pushimet shkon tek babi. Ishte shumë e vështirë kur u mundohesha t'ia fshija. Tani që ai e di situatën, ua sa e lehtë që është. Është një lehtësi dhe unë i sugjeroj të gjithave nënave në momentin që divorcohem, mos të mundohemi të sajojmë gjëra vetëm për të lehtësuar fëmijën, sepse e vërteta që ka një lehtësi si për ne, që ne i vuajmë gjërat shumë më shumë, po një lehtësi edhe për fëmijët, sepse fillojnë t'i kuptojnë gjërat. Ne mendojmë sikur ata janë vegjël edhe nuk kuptojnë, por do që un kam mësuar nga imbir që ata kuptojnë më shumë dhe na bëjnë edhe ne të kuptojmë. Cilat janë planet për të ardhmen, Rediola? O, sa shumë plane që kam, sa shumë plane. Brenda rrethit të artit, jam munduar dhe po mundohem që mos të bëj vetëm një gjë. Kam filluar edhe teknikën e rezinës që së shpejti do jetë shumë produktive dhe për mua. Faleminderit shumë, Rediola, që ndave historinë tënde së bashku me neve.
Faleminderit juve, ma e di përse ju falenderoj më shumë, sepse i dedikoni kohën tuaj dhe të rinjve, diku që ka shumë ëndra. Ne mundohemi të bëhemi zë për të tjerët, po ju po bëheni zë për ne.